Duke pasur parasysh një situatë të tillë, prezenca një konflikti, tani në Bosnjë e kanë theksuar edhe ndërkombëtarët, e kanë ngritur si një shqetësim të hapur, por kanë aluduar se përtej Bosnjës mund të ketë edhe konflikte të tjera në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Është Kosova mes këtyre në këndvështrimin tuaj? Absolutisht, por Bosna është pak më fragile se Kosova, sepse atje Republika Serbe është një komunitet shumë i madh, shumë i fuqishëm dhe kështu me radh. Po ashtu pas Bosnës mund të vijë Mali i Zi, pavarësisht që është një vend i NATO-s, por e ka një fragilitet të jashtëzakonshëm brenda shtetit dhe sidomos organet e sigurisë të Malit të Zi kanë treguar shpeshherë që ka shumë mosbesueshmëri ndaj NATO-s dhe strukturave euroatlantike dhe mandej vjen në fund Kosova sepse problemi i Kosovës është i rrezikshmërisë së lartë për shkak se Serbia mund të implikohet në mënyrë të drejtë për drejtë, por besoj që mund të jetë ndoshta nëse mund të vjen aty do mund të jetë ajo, po themi ajo vrimë e fundit ku mund të ndodhë diçka sepse edhe për shkak të prezencës së forit probabiliteti është më i vogël dhe Serbia thash edhe një herë po tregon se radhë më inteligjente sepse po mund t'i paramendoj pasojat nëse mund t'a bëjnë një divizje të tillë, sepse kjo do të nënkuptonte se mund të ketë marrë ndonjë urdhër nga Kremlini dhe kjo mund të ishte edhe ndonjë hakmarrje mandej perëndimin të Serbisë nëse bënte një veprim të pamotur.